Po në 81-shën ja përvlova zemrën, diçka që e bona një aksident vetë. Çfarë aksidenti ke bo? E kom qërru synin para dere në shkallë, në katon te baba. Pse qy? Si e marrë për shkolle, si thmi, hajt shkoj t'i marr do turshia. Kish bo nona një çorbë në atë kohë me kumpira. Edhe kom mërsit në shkallë të gurit. Bile hala janë ato shkallë, i fotografoj kur të vje, shkoj, kam shumë dhimë të madhe për këtu. A e ke hup krejt shikimin Po, po. Në atë kohë, në 81-shën, baba dhe vllau janë konë në mal, tani është shku motra ajo që më ka dek i ka thirrë, pej Llovce në Pogradë, më ka çu burri kusërinës pej aty në Gilan, Gilani për Prishtinë. Atje e falimderoj doktor Lamien shumë. Mirë po, ajo dek Ramilia, e di kum ni, dhe po doktor Qamili nuk pranoj me hjek, synin atë kohë. Edhe nejta një muj të dhe të njëshën. Aty më zonën demonstratat me 25... Sa vjeçari e kona? 12. 12 vjetë. A dishe ti çka po ndodh? Ja. Ja, ajo ma e keqja e munon fort. Atëherë sa nuk e kum kuptu. Kum punu, kum, kum kep 16 vjetë me maqinë. Se kum kry klasën e tetë. Vllau ma ka pagu, Rrobaqepëse. Po, kum marrë katon aty te kuserina, tani kum kep edhe te burri edhe tani u rrita e baba shumë u mërzit. Pa të mëson, gruen e vllaut të madh, në thejke, pse nuk më çofi një lopë, po unë nuk e kum kuptu. Unë nuk e kuptoj. E kur ja nise me kuptu ti çka ka ndodhur? Ama nona thejke, se bile që të ndhej e kam shumë natë, ma shpinës të, të dytë i kam prend këto ndhej. Thejke me ardh me më nxjerr pi dhevit, ma gjashtë javë jam për vajde, dhe na shka po thot, aty nuk i kum bo detyrat. A din, si thmi nuk e kum kuptu kurr. E ma vonë, kur i bona 17, ja nisën me m'lyp, më se, po, diqysh, baba nuk ish i knaqë, me më dhonë bas pa pas një diçka. E tana këto, këto më ka qitë vllau i kunatës. Edhe ka kallzu shumë drejtën e ka kallzu. Qysh erdh puna që erdhën me ty këty? E, e, burrin po më ka punu këtu me një plaqë këtu në, këtu në qëna qeshë me kujtojmë na, që kena thonë gjithherë. Gjaja që ai miku i vllait që në konë si pak ma i vjetër ai, e kish pas kry ushtrinë i ka thonë, hajt dil ngu që të qikat, a din rrugë. E pas ka thonë burri, ja me një dorë e marre, dhe që të në rrugë nuk i marrë. Qështu më ka thonë, ai ka thonë, ja, për qështu që s'po thu ti, unë kom me ta gjetë një rob të mirë. Tani erdhen, në vërtet erdh vjehrra një herë me, me kep e pruni një material. Dejti pak edhe kurgjo. Mirë po mu më peken hajti të mi dhe buj. U bënë një tri javë nuk lujti kurgjo në atë kohë. A e dishe ti që po vinë me të lypë ty? Po, po, me ta thanë drejtën këto po tham televizor, kurrë s'e kom kuptu, unë se so jam me dam. Se nuk um lonë bas, pundoras, fusas, kena punu te baba ditë e natë. Vetë dini na ka shti mrena. Edhe nuk e kom kuptu unë fort. Nashta pi 20 vjetë e pak ta më shet kur arshin po, po jo 100%. Se sa mund me ndohë, për Zotin ja, ja me bind me ja. Tani, kur erdh puna, vllau, mu në shkova te mixha buta. Ti qysh, nuk mujta me fjetë kur pi marakit pse më pranën. Me djalin e vllaut. Vllau e kishke vetë se djali qika i ka gjashtë. Tani, u bona dyqysh marak, aty ishte pazari i lopëve, thesha ma mirë pe marr Fadilin e po shkoj në shpi. Kush o Fadili? Djali i vllaut. Thesha pse më thanë këta me shku me bujt te mixha. Kur i ram na këtu për kodër, ku i thonë na aty po të mudhen, si jam dalë në kryt kodrës, se kom pa vllaun para deret ma, më kish pas ardhë prej Zvicre. Aty e dita që kam e më Bile kur hina në barë, gruja vllaut më tha. Pse s'nejte edhe sonte? E tha pse më i ka ardhë ka naut? Tha veç ka ardhë, qysh pse në shpi t'vet. Aty e dita që ka. E pse nuk majtën në shpi ty atë natë po të çunë te, te mixha? Nuk e di, nuk e di. Kurrë s'e kom bon këtë pyetje. Nuk e di. A u mërzite kur e dite që të vranë? Po, tani erdh, kështu baba katra i ka përcjell, kur nuk ka pranu me ardhë n'shpi. Ama burrin tem e ka pranu. E la në ora 10 mas darke me ardhë miku i vllaut, babgjyshi i vllaut, edhe kë, edhe me një vlla t'vetit, që e kam atje një kunat. Tara nejtë, pitën qaj, unë isha nalë të ke, po edhe nuk ke thënë atë thonë, po nejsha vllaut, nej ke, nej ke pak, thë ke, që ka vllaut, shko thirrne hallën, a din. Ato i hallë, po t'i jep, babi, babi jem, po t'i jep 100 frank, veç hajde poshtë. Unë e sam se sa dirin ato apet arshin me krizë. Atë ardhë ke marrë ti me? Po, marrë ke marrë me rami o fuj. E tani diku në vllavi madh kish thonë, po largona unë pak, po dalë që të rëllomë, se aja pi mi, pi mi e keqë. Tani... Burrin atë? Po, burrin aty ku në të mi. Fotografia, diçka se ke... Ja, masanena, po. Tani, rasmi ju fol, po ju fola si qështu dhe ika të mas të dera se i kish pas flokë të ri këto. Burrin? Po, O, ku ku the në qëtë familje të babës, pi që ti me dalë hajrë kurrë. Me të vërtet që ashtu u konë. Edhe tani, miki vllaut e ka mori, ka thonë baba, diçka unë kam qef. Dini, jo, asë kjo të rritë, ka një ka një cigare edhe po, jo. A di mos ta bojmë kështu ma ma të madhe. Burri tani ka kallzu që ti je. Po, po, vllau, vllau, vllau i ka kallzu krejt. Vllau ma, vllau ma shumë mirë. Bile vllau e ka kthy dy herë mikën e vet. Se kur më konë e vogël, unë gjaja që pasa thonë i dalloj katër gishta. A di si thëmi. Ama tani ka unë që zvaja i dallon katër gishta, da u të më shtoj. Ja, ja, thot, s'ka thoj asnjë gisht. E ta kenë me dije. Burri, a? Ja, ba, vllau, vllau i ka thonë mikit vet. Tani ka kallzu apet burrit.